Jodi dhe astati Jodi dhe astati janë gjithashtu elementet të grupit të shtatë me të sistemet për edhe këtë elementeve, pra janë elemente halogene. Jodi në natyrë gjendet kryesisht si për cjeles i klorit dhe i bromit. Jodi është i përhapër në sasi shumë të vogla, për shemëll në ujrat minerale, aer, bim, minerale, në organizmin e njeriut, në ujtë të detit e tjera. Në ujë të detit, përqëndrimi i kriprave të tretura të jodit është 5 herë 10 minus 7 mol për decimeter kub, pra një përqëndrim një zekonisht vogël. Jodin në formë kripe, si jodat natriumi, gjendet së bashku me shalitre e kilit. Kjo përzirje mund të shfrydzohet për përfitimin e jodit elementar. Jodi përfitohet nga jodati i natriumit, i cili gjendet në shalitre e kilit. Kjo metod bazohet në shëndrimin e jodatit të natriumit në acid jodik, me tutje acidi jodik reduktohet me acid sulfuror deri në acid jodhidrik sipas këtij reaksioni. plus acidi sulfuror H2SO3 përftohet acidi sulfurik plus jodi elementare dhe natyrisht në fund uji. Barazojmë reakcionin. Kohët e fundit jodi përfitohet nga ujrat e njelmëta të burimeve të naftës. Këto ujra përmbajnë jodur natriumi dhe jodur magnezi. Një sasi e madhe e jodit përfitohet edhe nga hiri i algave të detit. Jodi në temperaturë mjedisi është në gjendje agregate të ngurt. është substans kristalore me rjetë kristalor molekular. Në shqeqim të parë duket si metal, po faktikisht është jo metal. Jodi kristalizon në formë plakash me njërë vjolëce në të zezë. Nga pamja jash me jodi përngjan me grafitin. A lehtë sublimon prandaj edhe mendimin e sublimimit bëhet pastrimi i jodit nga papasërti. Avujt e jodit janë helmues, ato veprojnë në organet e frimares dhe shkaktojnë inflamacionin e syve. Jodin e uj tretet dobët, nërsa mirë tretet në tretësiren e jodurit të kaliumit, me qëras formon kompleksin. Jodurin e kaliumit dhe jodin elementar. Jodit tretet mirë edhe në shumë tretës organik. A i me hidrogenin në reagon në mënyrë të drejt për drejt, në temperatur të lartë dhe në pranit të katalizatorve duke formuar gazin tretet jod hidrek. Si pas këti reakcioni pra, hidrogeni dhe jodi elementar formohet jodhidriku. Jodi përdoret në mjekësi si tretësir retësir alkoholike e një orë si tinktura jodit. Në form të komponimeve të ti, si për shemull jodoformi, CH, 3 përdoret si mjet antiseptik. Jodi është element biogenë. Mungesa e jodit në organizmin e njeriut shkakton smundjen e gushës, për këtë arsye kripës së gjellës i shtohet jodur kaliumit. Jodi gjithashtu përdoret për përfitimin e preparatave farmaceutike. Joduret e metaleve alkaline përdoren për shërim të smundjeve të eshtrave, arteriosklerozës e tjera. Jodi ka afinitet më të madh ndaj oksigjenit në krahasim me elementet të tjera halogjene, prandaj edhe formon okside më stabile se sa elementet e tjera halogjene. Pre oksidive të jodit vlen të përmendim oksidi i jodit 5, i cili është anhiter i acidit jodik, KIO3. Kjo oksid përdoret si mjet i fort oksidues, oksidi i jodit 4 është pluhur i verdh. i cili me ndzemje mbi 100 100°C kalon në oksidin e jodit 5 me që rast lirohet jodi elementar. Jodi ka afinitet më të dobet nda i hidrogenit në krasi me elementet të tjera halogene. Për këtë shkak, për përfitimin e jod hidrikut me sintesët drejt për drejt të hidrogenit dhe të jodit është e nevojshme temperatur më e lartë dhe prani e katalizatorve. Jod hidriku është gaz, i pandjure me vetingul fatëse është i tretshëm në uj 425 vëllime jodhidrik tretet në një vëllim uj në 10 gradë celzius tretësira ujore e jodhidrikut është acidi jodhidrik kripurat e këtij acidi quhen jodure prej tyre më i rëndësishëm është joduri i kaliumit i cili përdoret si shtes e kripës së gjellës për të penguar shfaqen e gushave strumës. Prej oksiacideve të jodit më të rëndësishme janë acidi jodik dhe acidi periodik. Pra njësoj si kërse acidi klorik dhe acidi përklorik, ku numri oksidusi jodit është 5 dhe numri oksidus këto jodit është 7. Këto janë substanza të ngurta të treqme në ujë. Kriprat e tyre korresponduesit quhen jo date për katësisht për jo date. Për shembul, jo dati i kaliumit dhe periodati i kaliumit. Astati është zbuluar në vitin 1940. Emri ti rrjedh nga fjala greke astatos, që do të thotë jo stabil. Ky element për dallim nga elementet të tjera halogjene nuk ka as një izotop stabil. Vetit kimike të astatit dalojnë dukshëm nga ato të elementeve të tjera halogjene. Karakteri elektropozitiv i ti është shumë më i theksuar se sa të jodi. Astati përveç vetive jo metalike, tregon edhe disa veti metalike. A i ka veti më të dobëta të sublimimit sesa jodi. Tregon afinitet të lartë ndaj argentit, astati ka një shmëri me jodin. Në organizm grumbullohet në gjendrën tiroide të shtazëve, mund të ekstraktohet nga tretësira ujore se bashku me jodin me disulfur karboni, CSD. Por me eksperimentet të bëra me shtazë është reguar se shkakton kancer. Astati oksidohet më letë se jodi, prandaj gjatë elektrolizës ndahat si në anod ashtu edhe në katodë. Me qenë se astatit silet në gjajshën me jodin, besohet që i egziston në form të molekuleve dy atomike, AT2. Me gjithatë, kjo gjendje nuk është vërtetuar eksperimentalesht.